Solita quella Allahu Jalla Shanu, sul 2,76, Mashi 2,7, Mashi 2,7, fa in anima delle abrime da quel che vuoi, se tutti gli ecrio e gli rio una forma, ma te bukur da e da loi pregita già lesa venna cate bota. Shredete për zemër të ajtë për Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, familjes të ti, shokve të ti dhe të gjithë besimtarve të ti dhe të ndjeki në rukën e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Neve kemi diskutuar lidhje me çështjen e Kur'anit famëlar që është libri i Allahut të Dashur, është fjalë drejt për drejtë adekuate që vetëm Allahu Xhelaluhu e ka bërë të tillë dhe e ka shpallur përmes Xhibrilit alayhi salatu wasalam brenda 23 viteve në radhë deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka përplot argumente në këtë Kur'an famëlar që e vërtetojnë se këto janë fjalë të Allahut e nuk janë fjalë të njerëzit apo disa sikur që i kanë e kanë akuzuar Muhamedin alayhi salatu wasallam dhe i kanë thënë se këto janë fjalët e Muhamedit alayhi salatu wasallam. Dhe e kanë përshmuar dhe i kanë thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ti je i sëmur nga epilepsia dhe kur zgjohesh nga ajo smundje flasish ashtu që ishte vërmendja ti dhe të dalin këto fjali të bukura nga goja jote. E kanë akuzuar Muhammedin alaihi salatu wasallam se poetët të cilët ekzistojshin në Mekë e mësojnë Muhammedin alaihi salatu wasallam për t'i thënë këto fjallë të bukura që gjendë në Kur'anin në mëna. Mi po, Allahu Xhelaluhu shpalli ajet të Kur'anit dhe i tha in huwa illa wahyun yuha. Kjo është një çështje, po një inspirim që vjen nga ana e Allahut e nuk janë fjallë që dalin nga hamendja e Muhammedit alayhi salam. Që do të thotë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka folë nga hamendja e tij, por i ka transmetu fjalët e Allahut xhelaluhu ve xhelaluhu. Dhe ka një ajet të Kuranit famëlar kur Xhibrili alaihi salatu wasallam i vinte Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe i thonte ajetet të Kuranit, ja shpjegonte apo ja thonte ashtu sikur që i merrte nga ana e Allahut. Dhe Muhammedi alayhi salatu wasalam është ngutur në atë moment që ti memorizoje apo ti thosë të njëjtat fjalë sikurse që i thot Xhibrili alayhi salam. Dhe Allahu xhaleshanu u shpalli një ajet dhe i tha o rob i Allahut, o Muhammed, o i dërguar i, o i dërguar i Allahut. Ti mos u ngut me gojën tënde duke u munduar që ti shqiptosh fjalët e Xhibrilit që ti thot që ti transmeton nga ana ime. Ti mos u ngut me gojën tënde për të shqiptuar ata, sepse ne kemi për obligim që ti mbulosim ata fjalë në zemrën tënde dhe në memorinë tënde. A jeti Kur'anit që drejt për fejtë Allahu Xhelaluhu u amohon të tjerëve të cilët thonë se ki dhimër do shta është i shkruar nga ana e Muhammedit alayhi wa sallam, apo është fjalë e Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam. Pastaj kemi edhe shumë ajete të tjera të cilët neve na vërtetojnë se vërtet ki Kur'an nuk është nga ana e Muhammedit alayhi wa sallam, sepse njeriu nuk mund të di një të ardhme njeriu, pavarësisht se çfarë, a qoftë pejgamberi Allahut, apo qoftë njeri i thjesht, apo qoftë evlia, apo i zgjedhur i Allahut, nuk mund të di të ardhmen dhe ajo e ardhme të vërtetohet. Të vërtetohet. Në Kur'anin famëlar ka shumë gjarje që të tregon për të ardhmen dhe ajo e ardhme ka ardhme dhe është të vërtetohet. Për shembull, e kemi një rast kur në kohën e pejgamberit alayhis salam i shpallet një ajet kuranor Muhammedit alayhis salam. Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ma këtë ajet kuranor
i thot Allahu dhëshonu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Do të vijë një kohë, thot, do të ketë një luftë e ashpër mes romakëve dhe bizantinëve, dhe në këtë luftë do të fitojnë romakët. Edhe vërtet ndodhi ky rast pas Muhammedit alaihi sallam, ndodhi ky rast dhe fituan romakët edhe ashtu u vërtetua fjala e Allahu dhëshonu. Edhe shumë e shumë gjarje të tjera të cilët vërtetohen dita ditës, edhe shumë të tjera të cilët ende nuk janë të vërtetuar dhe pritet që brenda viteve të ardhshme të vërtetohen dhe të zbulohen në dunja të jetë të qartë për opinionin në përgjithësi. Pra, për këtë arsye, neve absolut, si besimtar musliman, nuk kemi dyshim se Kurani është fjala e Allahut, mirë po qëllimi është se ai duhet të lexohet. Qëllimi kryesor i shpalljes së Kuranit familjar është që të lexohet, dhe përveç se të lexohet, të praktikohet. Ka një ajet kuranor, ku Allahu Xhëshanu më thot, ja i me ledin amenu, lime të kulu në malat e falu. O ju, besimtar, pse e thoni atë kur ju nuk e praktikon? Pse e thoni atë kur ju nuk e praktikon? Të gjithë ne mundohemi që ti këshillojmë njerëzit, për të mirë, mundohemi që ti këshillojmë dhe edukojmë në frimën islame, mirë po ne nuk jemi në atë rang që e praktikojmë realisht atë dhe Allahu Xhëleshanu të drejtohet. Gjithmonë fëmijën tënd mundohesh ta edukosh për ndonjë gjë që është e mirë për atë, për familjen, edhe për fenë islame. Mirë po nëse ti nuk je praktikues, ti hin në këtë kategori të tjera. Ose disa Allah të cilët tregojnë shumë edukat ndaj të tjerëve dhe tregojnë shumë rregullat të Kuranit familjar në përgjithësi, mirë po faktikisht nuk janë edhe praktikues që e praktikojnë vetvetiu atë. Edhe Allahu Xhëleshanu do thotë o ti besimtar, pse po e thua atë që ti nuk je duke e praktikuar? Dhe kjo është diçka shumë, një qortim shumë i madh për xhallarët se nuk e praktikojnë realisht, por e thonë atë dhe është një qortim edhe për besimtarët musliman në përgjithësi, të cilët mundohen ti edukojnë të tjerët, mirë po vetveten e tyre e kanë harruar. Dhe leximi i këtij Kurani është ibadet, dhe çdo fjalë, jo, çdo shkronjë e saj ka shpërblim, ka dhe cevape. Çdo shkronjë. Shembull pejgamberi ai ka thënë se çdo shkronjë ka 10 cevape. Elif, Lam, Mim, janë tre shkronja, dhe tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, nuk janë këto vetëm dy shkronja, por janë tre shkronja, por se cilën për këtë shkronjë, për hesitis tre shkronje, i merë besimtari nga dhe cevape. Por Elif, Lam, Mim, i merë të dhe cevape. Bismillahirrahmanirrahim, janë afërsisht 19 shkronja. 19 shkronja ka dhe cevape, për 190 cevape. Do me thonë që nëse besimtari e lagë gjojën e ti me këto fjallë të bukra, që gjatë ditës ki besimtari e shqipton këto fjallë të bukra të Allahut, a i vetëm se ngritet në sevabe të Allahut të Xhëleshanu, e në qëse e banë të një gjuna, a i gjuna është një dhe mbetet një në shruën dhjetë. Kjo është nga mëshira të Allahut të Xhëleshanu. Nëse ndalesh në mbrëmje dhe i bësh analizë se vapet e gjunave të tua, gjithmonë se vapet e tua janë më të mëdhaja, më të shumë të se sa gjunaj që i banë të ditës. Sepse për një gjunaj konsiderohet një, kurse për një të mirë konsiderohet djetë të mira. E, në qovë se ne mësojmë Kurani familjar, mësojmë shkrojnë në arabi, mësojmë dovat të cilë gjendë në Kuran, si që është për shembull, elhamdulillahi, kullu allahu, kullu rabbil felek, kullu rabbil nas, për dovë të besimtari musliman duhet të i dije, pa tjetër, sepse i duhet njetën e ti përdiqme, për falin e namaz të i duhet. Dhe një kosisht, ma në të këtire dovave, në ditën e gjikimit, aq ma shumë ajetit dish, aq ma nalë të gradohesh në gjendetet e Allahot,
nuk mundet për shembull ti të dish 5 gjërtova dhe të kërkosh të shkosh në katin e miqit të xhennetit. Absolut s'mund të shkosh sepse fillimi është kur do të hinsh në xhennet do të fillosh me ajetet e Kuranit të Madh. Çaq ajete që ti aq edhe nalt do të shkosh. Dhe sa më nalt që të shkosh është ende më bukur e më mirë që ka përgatitur Allahu në shkollë për robërit e tij. Kurani është fjala e Allahut i zbritur në përmet që kritit deri të Muhammedi a.s. Për 23 vite me ratë, ajet pas ajeti, sure pas sure. Ki Kuran ka 114 sure, ka 30 gjuza dhe ka 6666 ajete në te. Dhe leximi i saj është ibadet, sikur se falësh namaz, edhe leximi i saj është ibadet. Nëse dëshiron që të kontaktosh me Allahun, të bashkëbisedosh me Allahun, thotë Allahu lexo Kur'an. Mirë po, qëllimi kryesor është atë që e lexon, mundohesh ta kuptosh dhe ta shtesh në praktik në jetën tënde të përditshme. E lutim Allahun dhe dëshonu që ta mundsoj neve, besimtarëve, musliman, prej nacionaliteteve të ndryshme, si neve nuk jemi arab, ta mësojmë alfabetin arab, dhe të fillojmë dal nga dal që të lexojmë Kur'an, sepse absolut nuk do të jetë e logjikshme ditën e gjykimit dalim përpara Allahut dhe thonë se nuk dim të lexojmë Kur'an. Kur Allahu t'i dha në dispozicion ti 70 vite dhe ti dalesh para Allahut thua nuk di të lexoj Kur'an, nuk di të lexoj gjuhën arabe. Kjo është diçka nuk është e mirë për atë njeri dhe të një gjikimi ku dalë për para Allah. Të mundohemi të mësojmë, sepse tash është edhe teknologjia ka rritur aq shumë sa që përmes kompjuterit, përmes internetit mund të mësojmë gjermën dhe mund të vazhdojmë leximin e parë. Dhe këtë e kemi një shembull, e kemi edhe një rast aktual që është gjallë i pushës në gjatë, Erdoğan e Gjirafarineve, namazin atë pramë, namazin atë shambë, aje kam shkuar Kur'anin, leximin e saj, nga kompjuterin ka internet. Që që kush ka vullnet, mund të mësoj dhe prej ati, absolut të të gjikimit nuk do të kesh arsije dhe të thuash Allahot se s'ku pat vakt, ose s'ku pat ko, ose s'ku pat arsije të qesh, absolut kjo pun nuk ka arsije. E lusim Allahot në shumë të në forcoj, që të kemi mendime pozitive në jetën tonë për përditshme dhe lusim Allahun që në shanu që të arim dhe një ditë për ditëve të lezojmë në gjithë një Kur'an dhe të praktikojmë atë që e lezojmë edhe atë që e ndëgjojmë për mjesë ulemave dhe kështu më ratë. Lusim Allahun që në shanu që agjërimin tonë Allahun ka putë në bëjë pasi që kemi lindë musliman, tjetër musliman